Muar pas lufte, të dashër qytetarë. Ne nuk shkuam në luftë për të fituar zgjedhje e as për të marrë pushtet. Shkuam ja për të jetuar të lirë, ja për të vdekur për liri. Nuk kishëm asgjë përveç endrës e madhe për liri dhe shtet. Bashkarisht endrën e bëm realitet. Por kalimi nga shtigjet e luftës lirimtare në korridoret e institucioneve nuk mund të ishte lehtë për ne dha që thjesht. Mund t'ju them se me shumë kisha droj nga këto korridore se sa shtigjeve të luftës. Në luft flija pak, por gjumi me ripërtrente. Pas luftës flija pak, po ngrisha isfilitur nga dilemat si të bëja me mirë punën e ditë të së re. Bera sa monda, por jo ashtë sa do doja. Por sot, nuk dua të rendis të arritrat e karierës sime, sepse kjo nuk është as mesazh lëmtimire, as një moment bilanci pune për mua. Dua vetëm t'ju them, se kam bajtur mbi kuriz shumë akuza dhe shumë ofendime gjatë tërë këtyre viteve. As nuk e kam huar ndonjëherë, kur kam qenë në krye të qeverisë, as nuk e mohoj sot, se ashtu si ka pasur rritjet e zhvillimeve të Kosovës, po ashtu ka pasur sfidat në qeverisje dhe drejtim të shtetit. Kjo është e natyrshme për një lider. Por një gjë është e sigurt, nuk ka pasur dhe nuk do të mund të ketë qoftë një provë të vetme në adresën e Hashim Thaçit për shkeljet në ndonjë ligji. Ligji i vetëm që kam shkelur është aj i Slobodan Miloševićit, si që kemi shkelur i gjithë populli i Kosovës për të shporur njerë për gjithmonë nga vendi i ynë. Unë nuk jam i ram për i qielit dhe nuk jam shenjtor. Fati im në rrethana krejt e veçante historike ma përcaktoj vijën e jetës dhe të qielis time. Politika nuk ishte asnjëherë burimi jetës për mua, por mision i shenjtë për të shërbyer vendit dhe juve qytetarë të dashur. Nuk gjendet as në Kosovë e askund në këtë botë dikush që t'i kemë borç. Por kujdo që ma ka dhenë edhe vetëm një herë votën për gjatë gjithë kësaj pjesët e karierës sime politike që ende vazhdojnë. Sonte dua t'i them, me falë në që se s'kam bërë gjithë ato që ke pritur prej meje, por të jesh i bindur që besimin tëndë nuk i kam shpërdoru kur. Për u kulem para besimit tuaj.